ja mirë që erdhe. Talenti, që vuri të reale atipe? Dhe kjo është një talenti jote, sepse ke tregu që të pëlqen shumë vallëzime. Pëlqen vallëzime shumë. Të reja, unë pozicioj me ura hatu të këndi jonë tjetër, sepse kemi shumë se çfarë flasim sot bashkë me ty. Mirë se na erdhe. Faleminderit. Po e ftoj edhe kolegun tim Lorikun, na bashkangjitet këto. Erdhi Loriku, erdhi. Se do tjetë vërtet në atësi që të lasim me Sorejen. Soreja. Përshëndetja. Si e sot? Mirë. A të pëlqen dita kur është me vranësira apo kur ka diell? Kur ka diell. Pa tjetër, gjithve na pëlqen ashtu, apo jo? E se të mos kur ka djelë, për ty është edhe me e letë për me i realizu video që la të shojmë në kanalin tënë në YouTube, po. Sepse tashme e ke edhe një kanal. Qysh po ndihesh apo të merë ko pjesa e editimit? A i editon vetë videot? Po, ndo një harë më nimon babe, ndo një harë i bëj vetë, dhe shumë mirë për shkojnë. A po të njojnë njerëzit më shumë tash që e ke kanalin YouTube edhe që bën video? Po, për shembull të klasës, të familjes, edhe tjerë që une nuk i një. Qka po të thotë? Njerëzit e klasës, Njerëzit e klasës po ju pëlqejnë. Shoqet po. Po tjertë familjes? Tjertë familjes, gjithë po më thiri në telefon, shumë bukër, bë dhe një, po gjej ideat interesante për t'i bërë njerëz të qeshër. Cila do t'jetë ideja Radhës, ku do t'kemi mundësi t'a shohim Sorejen? Sepse ti në një video ke tregu një ditë të ndën se e kalon. Po. Mande e kumë bu natën, që shkaloj dhe që rutinën tim. Mandej, po du me marrë një sekret që krejt ju me pas si një surprizë një video të në halushme. Po i lup klikinët. Po, qashtu, edhe mandej kam qef të ju bëj një surprizë me një video të rejtë. Okej, hajtë paka shumë të regona që ka ka me pas kjo surpriza? Pak, jo krejt, veç pak. Nështë ta me hapë një surprizë që e mora për një shoqës. Okej. Edhe... qaqë. Mirë. Ne do të vazhdojmë të flasim për videot, për mu më përqen shumë sot kjo fustani jutë. Faleminderit. Kushti jep ideat për mu vesh kështu kaq bukur, kaq lezeshëm, se shko duke shtët? Une mora një ide mu vesh si pak pembe, se më përqen është një gjyra ime preferume. Edhe kam që... edhe dhumën e kam të vjollëse, po gati krejt gjërat i kam të pembe, kështë që... është njëra jo të preferuar? Po. Edhe flokët kështu, si që ke kapë? Po, e pata idin me i bukë shtë se pata qef. I kom banë disa vajza shoqet e mija, edhe thash pse ju mes me provu. Bravo, po pra, provosh. Soreja në të regonë se qysh ka fillu edhe ideja, po edhe qysh është zhvillu ajo për me hapë kanalin në YouTube edhe me postu atje video? Unë, kur kam qene vogël, bëjsha video nga telefoni im, po mami thëj ke jëm pak ma e vogël, po duke rritur, e dalë ke mami që kam shumë inteligencë edhe gjëra tjera që mëj me bu një video, e hapa me 15 prillë, edhe më erë një ide me prezentu vetën, më ndej bona video tjera që pata në ide. Soreja, të tregove që mami e ka pojë që ti ke shumë talent, e ka vrejt inteligentën që e ke, a është e vështirë për ty me balantu edhe shkollimin, edhe pjesën e realizimit të videove, sepse ne e dim që e marrë një kohë të konsideruashme edhe këto? Shkollimin po, mojës, me balantu, sepse kur s'kam detyra, dita e jo detyrave, qatëherë e qes një video, ndo një harë jëmë pak në zone edhe pse nuk kam dhe tyra, edhe nashta nuk mëj, por zakonisht qes kur s'kam dhe tyra. Kështë që mëj me balancu krejt gjera. Cila është landa ma preferu në shkollë? Anglisht. Anglisht, ja? Po. Po video të ikin gjurë Shqipe në YouTube? Jo, anglisht kam. Krejt anglisht, a? A kime pas në video që kime postu në gjuhën Shqipe? Po pra ndaj, po pra. Mia u kalzu që di edhe Shqip jam prej Kosovë. Shqip anglisht, më mirë. A s'ki të regua si njëherë në video që je Shqiptare nga Kosovë? Ata që më shuin live e din, po jo, kërë. Dhe e thua është në video të roa dhe sa e mullbenja? Nashta. Nashta. A është ma mirë për ty, ma shumë qef për ty me bo video për YouTube apo me balzu?
video në YouTube, se më edhe me valzu në video. Po pra, po pra. Sot Sorea është edhe dita e fëmijëve, kështu që unë po besoj si gjithë fëmijët edhe ti ke shumë dëshira. Ne arritëm të kuptojmë përmes kësaj bisede që po realizojmë një pasion që e ke, si vallëzimi, realizimi i videove, pastaj gjuhën angleze që e din goxha mirë. Po cila është një dëshirë ndoshta që ke dëshirë në të ardhmen në u realizu për ty? Për mu, për video apo qysh? Edhe për video, po dëshira të tjera, diçka që na nuk e dimë dhe ke dëshirë me ndo këtu me ne. Ndoshta ata të klasët që po shikojnë e din. Për shembull, shoqja e ngushtë ndoshta e din, kam qenë me pas një motor. Se gati krejt klasa ka një motor ose vlla, edhe po du me pas dikon që mundet me najtë nga të meja. Ok, e lezishme kjo. Po ke shumë shoqe që te kalon kohë me to në shkollë? Te banesa kam kojshike që duina gjithë, edhe në shkollë i kam 12 shoqe. 12 shoqe, po ti pas ke shumë shoqe me të lave kalon kohën. Po, se jemi 13 qika edhe 9 jam. Qika ma shumë. Qika ma shumë. Edhe në qërë dhe kemi pas qika ma shumë. Kështë që jam gëzu që kena pas edhe klasën e parë edhe dytën, vajza ma shumë, sepse gjithë këmë pas që vajza ma shumë e pas që me pas dikën shoqet në gusht edhe me najtë nga të meja. Të gjithë këmë. Wow! Cili është një moment i sërijes që se haron asë njëherë, që është një mirë për ty, që kujton gjithmonë? Një moment që kujtë gjithmonë ka qenë kur shoqja jam ma kalzoj një sekret shumë të mirë. A i mbajt sekretin? Më ka thonë me mbajt sekretin, mos me kalzoj. Edhe nuk po e tregojnë? Jo. E nëse insistojnë, ne s'na tregojnë, jo. Ka qenë një sekret që gjithë ka pas që me pas edhe jo në gëzushëm për ta. Oke. Nuk po pysim më shumë që të mos na tregojnë, sekretin e sekret, nuk tregohet. Shka pa tutje? Video ma tepër? Shumë ma tepër. Tash veç është filime, edhe kam që me bo ma shumë se që dohet. Po mënuna mi marë subscribe-a që më konë me... Po menoj që mëj me marë ma shumë se që kam. Që tash i kam 132, në ashtë ta marë edhe ma shumë. Edhe... Po. Cili është një vlogere ose vlogere që të pëlqenë ma shumë, e për cilë, inspirohësh, sepse ka shumë shatarë të utë cilë të realizojnë video të tipit të tilë? Ma shumë është një vajzë e rritur që më pëlqenë shumë, e ka një që stylin si one, e ka Lexi Rivera. Ja, këmë bo subscribe edhe ta gjithja këtyri video që shumë më pëlqenë. Është e madhe edhe i ka dhe ideja shumë të mira që e ku marrë një unë në prisajna. Mirë, ta është ti, Sorea, është muj i fundit i shkollës, apo? Po. Që të më thonë, këtë muj, ma shumë sim, ma pak video, e në mujt e verës, ma shumë video edhe qef. Po. A është ashtu? Po, është ashtu. Po, kure qela, thash, edhe pak, po, vjen vera, edhe ma shumë video, edhe po pushoj pak me qef. Po pra, po edhe me ledzu ndo një lektyra? Po, normal. Si që na japim susja këtë muj, ta është dëna me ledzu gjithë dit, nja u kalzu kuptimin, ashtë. Bravo. Vazhdo me shumë përkushtim, edhe në kohën e lirë që ka bërë në YouTube video që i realizon, edhe përkushtimin për hobin të në valzimin, po edhe për mësimin do, mos do. Faleminderit. Shumë suksese. Faleminderit.